Dhe mirë se erdhët edhe në një emision të përjavshëm në Kosovë Show bashkë me mua shpëtimin dhe publikun e dashur që sonte e kemi të dorë dragiti publik njëre. Bravo! Po e shon një musafiri cili sonte ka... Njëre? Bravo! Po e shon një musafiri cili sonte ka... Njëre? Bravo! Njëre? Bravo! Njëre? Bravo! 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 Brav